Kuar deputet Kuvendit Shqipëris, sekretari Komisionit për Qështet Ligjore, Administratën Publike dhe Drejtat e Njeriut, jam sot këtu për para jush për të prezantuar në emër të Komisionit raportin për shqyrtimin e kërkesës së një grupi deputetësh për nisjen e procedurës shkarkimit nga detyra të Presidentit Republikës, Zotit Ilir Meta. Komisioni për Qështet Ligjore, Administratën Publike dhe të Drejtat e Njeriut, në cilësin e Komisionit Përgjegjës, është vënë ndjeni nga Kryetari i Kuvendit me shkresën numër 2502, fraksion 2 protokolli, datë 17.6.2019, mbi depozitimin e kërkesës së një grupi deputetësh për shkarkimin e Presidentit Republikës dhe në zbatim të nenit 112.2 rregullores kuvendit u mlodh respektivisht në datat 19.6, 24.6 dhe 26.6.2019 për të shqyrtuar kërkesën e deputetëve. Baza kushtetuese. Kërkesa e paraqitur për shqyrtim është propozuar nga një grup prej 55 deputetësh si pas përcaktimeve të nenit 90.2 të Kushtetutës Republikës Shqipërisë dhe nenit 112 regulores kuvëndit. Procedura e shqyrtimit. Komisioni i ligjeve nisi shqyrtimin e kërkesës deputetëve për shkarkimin e Presidentit Republikës në mledhjen e datës 19.6.2019 dhe në emër të grupit të deputetëve nismëtarë kërkesën në Komisionin e Ligjeve e prezantuan dy deputet, respektivisht Zoti Taulant Balla, kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe Zoti Ervin Bushati, sekretari këtij grupi. Zoti Balla paraqiti përpara anëtarëve të komisionit rrethanat mbi cilat bazohet kërkesa e deputetëve, duke argumentuar se akti i nxjerr nga Presidenti i Republikës, dekreti numër 11199, datë 10.6.2019, për shfuqizimin e dekretit numër 10.928, datë 5.11.2018, të Presidentit Republikës për caktimin e datës zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore, vjen në kundërshtim të hapur me parimet kushtetuese të një republike parlamentare, të funksioneve të presidentit, të parashikuara nga kushtetuta dhe të funksionimit dhe të ushtrimit të sovranitetit popullit. Në përfundim të fjalës ti, Zoti Balla, në emër të grupit të deputetëve nismëtar, kërkoi nisjen e procedurave për shkarkimin e Presidentit Republikës, Zotit Ilir Meta, duke argumentuar edhe një herë në mënyrë të përmbledhur plotësimin e kushteve të parashikuara nga neni 90.2 e Kushtetutës Republikës Shqipërisë. Pas pyetjeve dhe diskutimeve të anëtarëve të komisionit lidhur me kërkesën e deputetëve, u vazhdua me kalendarin e punimeve të komisionit për shqyrtimin e kërkesës deputetëve për fillimin e procedurës shkarkimit Presidentit Republikës, duke u caktuar relator respektivisht nga Komisioni i Ligjeve, deputetja Klotilda Bushka dhe Zoti Adnor Shameti. Bazuar në nenin 112.2 rregullores kuvendit, ku parashikohet se në rast se kërkohet nga Presidenti i Republikës për të shprehur në komision, komisioni është i detyruar ta dëgjojë atë, duke i lënë një kohë mjaftueshme për përgatitjen e mbrojtjes dhe dhënien e sqarimeve. Në cilësinë e kryetarit të Komisionit Ligjeve, me shkresën numër 2502, fraksion 3 protokolli, datë 19.6.2019, kanë vënë në dieni Presidentin e Republikës Zotin Ilir Meta, lidhur me datën e mbledhjes radhës komisionit për vijimin e procedurës shqyrtimit kërkesës deputetëve për shkarkimin e Presidentit të Republikës, me qëllim garantimin e të drejtës tij për të dëgjuar në komision. Shkresës së kryetarit Komisionit Ligjeve i është përgjigjur sekretarja e përgjithshme e institucionit presidencës me shkresën numër 1956 fraksion 1 protokolli datë 22.6.2019. Në këtë shkres, që përmban një gjuhë jo etike, jo zyrtare, ironike, fyese dhe aspak e denjë për institucionin që përfaqëson kreun e shtetit, ndaj deputetëve të Komisionit Ligjeve dhe ndaj Kuvendit Shqipërisë, në përmjet sekretarës përgjithshme, Presidenti i Republikës dëshmoi qartazi se nuk kishte interes të dëgjohej gjatë shqyrtimit të kërkesës në Komisionin e Ligjeve. Procedura e shqyrtimit të kërkesës deputetëve
për shkarkim presidentit Republikës vijoi në 2 mbledhjet e radhës komisionit sipas kalendarit dhe konkretisht në datën 24/6/2019 dhe në datën 26/6/2019. Komisioni ka konstatuar se presidenti i Republikës së Shqipërisë në ushtrim të kompetencave dhëna nga Kushtetuta, neni 92 gërmagj, ka nxjerr dekretin numër 10928 datë 5/11/2018 për caktimin e datës zgjedhjeve për organet e qeverisë vendore. Në bazë të dekreti është caktuar si datë e mbajtjes zgjedhjeve vendore në Republikën e Shqipërisë data 30/6/2019. Në përmbushje të këtij parashikimi ligjor, kanë filluar të gjitha procedurat sipas kodit zgjedhor për bërjen të mundur brenda afateve kushtetuese dhe ligjore të procesit zgjedhor të zgjedhjeve të 30/6/2018. Konkretisht, në zbatim të këtij dekreti, ishin ngritur komisionet e zonave të administrimit zgjedhor, neni 28 i kodit zgjedhor. Ishte përgatitur dhe shpallur lista e zgjedhjeve, detyrimi neni 56 të kodit zgjedhor. Ishte kryer regjistrimi i partive politike, detyrimi neni 64 të kodit zgjedhor. Ishin depozituar listat e kandidatëve të partive politike, neni 67 i kodit zgjedhor, si dhe kishte filluar zyrtarisht fushata zgjedhore, si detyrim i neni 77 të kodit zgjedhor. Ndërkohë që kishte filluar periudha zgjedhore, presidenti ka nxjerr dekretin numër 11199 datë 10/6/2019 për shfuqizimin e dekretit numër 10928 datë 5/11/2018 presidentit të Republikës për caktimin e datës zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore. Sipas nenit 1 të këtij dekreti, shfuqizohet dekreti 10928 i vitit 2018, duke anulluar kështu datën 30/6 të vitit 2019 si datë e zhvillimit të zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore në Republikën e Shqipërisë. Arsyet e dhëna nga presidenti mbi anullimin e datës zgjedhjeve kanë të bëjnë konkretisht me shqetësimin e thellë mbi situatën politike në vend, thot presidenti. Nevojën për shtensionimin e situatës politike në vend. Vetë dihen se kushtet aktuale, se në kushtet aktuale nuk do të siguronin zgjedhjet vërteta, demokratike, përfaqësuese dhe gjithëpërfshirëse. Bindjen se kjo vendimmarrje në kushtet aktuale është mënyra e vetme për të ndihmuar në zgjidhjen e krizës rënd ku ndodhet vendi. Argumentin se kjo vendimmarrje mbështetet në kompetencën që i jep neni 92 shkronja gjë e kushtetutës, si dhe preambula e kushtetutës Republikës së Shqipërisë, pika 3 e nenit 1, neni 3, pika 2 e nenit 4, neni 15, neni 45, pika 1 e neni 86, pika 3 e neni 88 dhe neni 93 të kushtetutës Republikës së Shqipërisë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, si organi përgjegjës për organizimin, administrimin dhe mbarvajtjen e procesit zgjedhor, nuk e morin konsiderat për zbatim dekretin e presidentit për anullimin e datës zgjedhjeve vendore dhe vijoi me procesin zgjedhor duke arsyetuar se ky akt i presidentit të Republikës është absolutisht i pavlefshëm, pasi ka dalë në kapërcim të kompetencave të presidentit dhe në kundërshtim me parimin e ligjshmërisë. Sipas nenit 94 të Kushtetutës, presidenti i Republikës nuk mund të ushtrojë kompetenca të tjera përveç atyre të njohura shprehimisht kushtetutë dhe ligj. Akti që del në mungesë të kompetencës është nul dhe konsiderohet që nuk ka ekzistuar asnjëherë. Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, me vendimin e datës 13/6/2019, rezolut mbi aktin e presidentit të Republikës për shfuqizimin e dekretit 10928 datë 5/11/2018 për caktimin e datës zgjedhjeve për organet e qeverisës vendore, bazuar në përgjegjësinë që i ngarkon Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, në nenin 1 të saj, ku shprehimisht thuhet se Shqipëria është Republikë parlamentare, në respektim të parashikimit kushtetues, se qeverisja bazohet në një sistem zgjedhjesh të lira, të barabarta, të përgjithshme e periodike, dhe duke mbajtur parasysh rolin dhe kompetencat e presidentit në një Republikë parlamentare, mbështeti qëndrimin e Komisionit Qendror Zgjedhjeve për vijimin e procesit zgjedhor dhe inkurajoi këtë organ të vijoj të mbroj pacënueshmërinë dhe të garantoj vazhdimsinë e procesit zgjedhor për zgjedhjet vendore të datës 30/6/2019
duke njohur si aktin e vetëm të ligjshëm dekretin e presidentit numër 10.928 datë 5.11.2018 për caktimin e datës së zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore. Gjithashtu në këtë rezolutë, Kuvendi i Shqipërisë i bëri thirrje të gjitha organeve publike që ngarkohen nga ligji me detyra në kuadër të mbarvajtjes dhe organizimit të zgjedhjeve vendore të qershorit 2019 të konsiderojnë si inekzistent aktin e presidentit datë 10.6.2019 për shfuqizimin e dekretit numër 10.928 datë 5.11.2018 dhe të vijojnë me përmbushjen e detyrave si pas përcaktimeve në kodin zgjedhor për të garantuar të drejtën kushtetuese shtetasve shqiptar për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre në pushtetin zgjedhor. Po ashtu kolegji zgjedhor me vendimin e datës 24 qershor 2019 lan fuqi vendimin e Komisionit Qendror Zgjedhjeve që rrëzoi kërkesën e Partisë Unitetit Kombëtar për t'u regjistruar nga zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Vendimi i kolegjit zgjedhor në mënyrë të qartë i dha përgjigje edhe debatit mbi palishmërinë e dekretit presidentit për anullimin e datës zgjedhjeve, duke e konsideruar atë nul dhe të pazbatueshëm. Duke vlerësuar se me anullimin e datës zgjedhjeve, presidenti ka kryer një shkelje të rëndë kushtetuese. Një grup prej 55 deputetësh ka paraqitur një kërkesë për shkarkimin e presidentit të Republikës, bazuar në nenin 92 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë dhe nenit 112 të rregullorës kuvendit, që normon procedurën që ndjek kuvendi për shkarkimin e presidentit të Republikës. Ky grup deputetësh shmojnë se dekreti i presidentit për anullimin e datës zgjedhjeve vendore është në kundërshtim të hapur me parimet kushtetuese të një republike parlamentare, të funksioneve të presidentit parashikuar nga kushtetuta dhe të funksionimit e të ushtrimit normal të sovranitetit popullit. Në arsyetimin e kërkesës tyre, deputetët nënvizojnë se presidenti me aktin e tij ka cënuar rënd parimin e ushtrimit sovranitetit nga ana e popullit në kundërshtim me nenin 2.1 të Kushtetutës Republikës Shqipërisë. Ka shkelur kushtetutën e ka marrë njëkohësisht tagrat sovranit dhe të kuvendit. Është sjell arbitrarisht me pushtetin, përkundër natyrës Republikës parlamentare, në kundërshtim me nenin 1.1 të Kushtetutës Shqipërisë. Ka anulluar arbitrarisht datën e zgjedhjeve, në kundërshtim me nenin 92 gërmagjë të Kushtetutës dhe nenin 8, 9 dhe 10 të Kodit zgjedhor. Ka cënuar parimin e periodicitetit të zgjedhjeve në kundërshtim me nenin 1.3 dhe 109 të Kushtetutës Republikës Shqipërisë. Ka cënuar parimin e ushtrimit pushtetit në shtet nga një qeverisje e dal nga zgjedhjet lira, në kundërshtim me nenin 1.3 të Kushtetutës. Ka cënuar parimin e kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë në kundërshtim me nenin 4, paragrafi i dytë i Kushtetutës dhe nenin 4 të Kodit të Procedurës Administrative. Ka nxjerrë një akt në kundërshtim të hapur dhe flagrant me ligjet. Ka cënuar parimin e të drejtës qytetarëve sovran për të zgjedhur dhe për të zgjedhur në kundërshtim me nenin 45.1 të Kushtetutës. Komisioni i ligjeve shqyrtoi bazueshmërinë ligjore të kërkesës paraqitur dhe çmoi se në aspektin ligjor dhe procedural kërkesa është në përputhje me nenin 90.2 të Kushtetutës dhe me nenin 112 të rregullorës kuvendit Shqipërisë. Komisioni vlerësoi se nga pikpamja substanciale, kërkesa e 55 deputetëve të Kuvendit Shqipërisë për fillimin e procedurës shkarkimit nga detyrat presidentit të Republikës përmban shkaqe nga ato që parashikohen në nenin 90.2 të Kushtetutës për të legjitimuar ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar për të hetuar shkeljen e rënd të kryer nga presidenti i Republikës. Pjesë e hetimit do duhet jetë edhe korespondenca e presidentit të Republikës me numër 1956 fraksion 1 protokolli datë 22.6.2019 e sekretarës përgjithshme të institucionit të presidencës. Në përfutim të mbledhjes së datës 26.6.2019, Komisioni për Çështjet Ligjore, Administratën Publike dhe të Drejtat e Njeriut ka miratuar me shumicë votash këtë raport që unë po paraqes sot këtu për para jush, si dhe i ka propozuar Kuvendit Republikës Shqipërisë ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar për të hetuar shkeljen e rënd të kushtetutës nga ana e presidentit Republikës, konkretisht nenit 92 të kushtetutës, si pas parashikimeve të nenit 112.2 të regulores kuvëndit. Bashkangjitur këti raporti është edhe projekt vendimi për ngritjen e komisionit hetimor së bashku dhe me përbërjen përkatëse.